Po boll, më boll. Si. Shkemi jam Juli dhe kam lindur në Borç. Ku keni lindur? Në Las Palmas. Në Las Palmas. U morëm vesh. Ku ke lindur? Rrëshen Mirdita. Rrëshen Mirdita, më mbron. Në Rio de Janeiro. Në Rio, u sqaruam, le, mbaroj. Të s'ka njeri. Ku ke lindur ti po? Unë? Ku ke lindur? Ah, në Brooklyn, New York, baby. Në Brooklyn, New York. Quna të New Yorkut. Quna, ku keni lindur ju? Ku ke lindur? Gjakov. Malakaster. Malla Fidel Caster. Ku ke lindur ti plako? Ku kam qa? Ku ke lindur? Në RLSN-ës. Istanbul. Në Istanbul ke lindur? Po. Okej. Ku ke lindur? Kavaja City. Kavaja. Kavaja Besa. Në Kumanov. Kumanova. Maternitet. Maternitet. Bravo. Në Fier. Në Fier. Ku ke lindur? Në Olten. Në Zvit. Olten. Në Kumanov, në Shqipoj. Po. Edhe ti ku ke lindur? Në Kreta të Greqis. Në? Në Kreta. Në Kreten. Në Kret. Kret, Kret. Të Greqis. Shi, shi, paskem. Dhe njëherë? Në Itali. Ti në Itali, po në gjëmën të Italis. Sa me detor, pa del trondo. Ati ke lindur? A po, pje tudi dhe qaj. Edhe qaj. Ure ju ande, ku keni lindur? E. Ku, ku? Në Laç. Shi, shi. Në Athin. Dibër. Dibra, Jasmina. Ajo flet telefon, ajo flet telefon. Në Rrëshen, kush ke tjetër në Rrëshen? Rrëshen. Keni lindur? Shi, shi. Shi, shi. Që ka bërë shi. O Nikita. Ku ke lindur, motra? Në Tiranë, vërdet. Mirë që ka lindur një Tiranë, se tërë fshatar jemi këtu. Hajde, hajde. Arruam njeri, se arruam njeri. Vëzë në gjithë të bërë amana. Ando? Varian, ku ke lindur? Që po duke të vide se në zirë musë? Shumë ka në zirë, në kështë e më bëqa i... E me ndonë? Sa do me tremu? Ore, fol, ku ke lindur, lejda? Kërgjohë, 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 do them ku ke lindur, e, po? E kam fajnë u gjithë të lezoj biografinë. Në Vlorë, brënda? Ariani ka lindur në Vlorë. Unë në Borç, kemi dhe nga jugu, dhe nga veriu, dhe nga brënda, dhe nga shteti, dhe ca nga Zvitra, ca nga Amerikë, ca hurra, loj, loj. Këtu jemi drejt për drejt, shtrëmër për shtrëmër, gati të fillojmë. 3, 2, 1... O, Giulio! Ja, bë Golden Eagle, Giulio. Se ka më një. Kur ta stopoj? Ja, stopova, ja, fol. Po, Juli, po. Ah, more.